gjithë zullumqarët u mbrodhën bashkë. Unë nuk them se të gjithë antarët janë mbrapa Voltores janë zullumqar. E kanë fjalën për elitën zullumqare, e cila kishte pushtet deri në 2013, ndavën pushtet pasuri dhe para, i grumbulluan dosjet e korrupsionit njëri tjetrit, ja mbajnë si informacion, dhe kush nuk shkon me dëshirë, shkon sepse ka dosjen atje. Si shka dhe tjerë që kanë dosjet e sigurimit shtetit, një pakit, sepse dhe koha bërit vetë tani, i ka ndëruar brezat. Kështu që non grata i kapi këta, i mbajti peng, i ka peng. Kur them këta gjithë çka ka marrë që ka qenë gjithë kryesia e Lulzim Bashës dhe kryesia e vogël. A është Zoti Beko keqardhe tani tek numrat? Pra, duket që le të themi një dëm aty është bërë në Partinë Demokratike. Patjetër është bërë dëm, sepse të paktën ne mendonim që të gjithë ata që në datën 18 dhjetor ishin në kuvendin e Partisë Demokratike dhe firmosën me dëshirë, pra ngritën votën, dorën, votuan, që ndajemi nga e shkuara dhe ndërtojmë të ardhmen, në nëmoton si do tjetë Partia Demokratike sot, që predispozojt pa Berishën, pa të shkuarën, do të ishte një Partia Demokratike, ashtu do tjetë Shqipëria nesër, apo jo, shu tha, si do tjetë Partia Demokratike sot, do jetë Shqipëria nesër. Dhe të gjithë këta protagonistët, si ata që ikën në 6 marsin e vitit kaluar, kemi një grup, apo jo, atëherë deputetësh që një 6-7 vetë që ikën dhe kaluan, u prafruan me Berishën, por edhe pse nuk shkuan drejt për drejt e ka i. Por u larguan të paktën nga ne. Dhe kjo vala e dytë, që ishte me madhe e ikjes, të gjitha ta kanë deklaruar që ne do të jemi, do të përqafojmë të ardhmen. Ne sa do sakrifit, sa do mund, sa do kohë të doj, do të ndërtojmë të ardhmen, sepse besonin disa vlera të qënësishme, që janë ajtë të domosdoshme për politikën shqiptare duke futur në shtratin e një morali dhe të një filozofie të rrethë të bërjes politike. Qartë, pozicionimi i tyre ka qenë publik. Po, pra, po tani çfarë do të them? Tani, po çfarë ndodh tani? Tani ata shkelën vetveten. Ata thyen vetveten. Sepse në 6 janar mos harrojmë që në 6 janarit 2022-shit në 8 janarin e 2022-shit në Partinë Demokratike dhe shuvram. Dhe shumë mjetën atje. Dhe unë kam shkuar atje në pasë mësës e Gazbardit. Pra, nga njëra anë ti më ftonë, si që ftoj mua, ftoj dhe gjithë tjerët, që të jemi aty në Selia të ditë, se kemi një mbledhje, në fakt, dhjetë për qa ishe atje, ishim për të mbrojtur Selin nga pjesa tjetër, të kishë njërës brënda, që pjesa ju do të vinde do sulmonte, mos të diskretonte kryetarin e partisë dhe leadershipin e partisë, futë të dhe Zotin Bardhi, se naturisht, ata do të një zinin me pekule, këshu tha Berish, apo jo, kuptojnë pekule dhe Berish dhe turmës, cilat janë. Në këto kushte ne dorim të ishim të solidarizuar aty për të mbrojtur dignitetin e leadershipit dhe të Gazbardit bashkë. Tani ky del, pasi ndërtoi gjithë atë arkitekturë të mbrojtjes, kanë këtu parasysh edhe dyert e blinduara e gjithë ajo situatë u krijua aty dhe bashkohet me atë që kanë shkëmbyer akuzat më të forta me njëri tjetrin, sepse edhe unë jam marrë me Zotin Berisha dhe vmere me të, po politikisht, pa fyri personale, pa etiketime e tjerë. Ata jo, ata e ka përcyen vijat e kuqet. Njëri e quajti babajnë e Zenit, i cili ka banë në kuris vrasje në 26 apo 28 personave në Gërdec, dhe ende nuk ka shkuar si pas ti të ngushulloj bërgjanakun e ti, dhe tjetëri akuzoj për vrasjen e të ndjerit doktor në Elbasan. Zjedhe, tani, e gjithë kjo realitet, Zoti Beko, pra, jetën parlamentare, po. E para, si do e ndikoj, drejt marsit është vendosur që duhet jetë dhe të lajnë i fundit, thasë dje Zoti Basha. Në mars duhet kemi të përpiluar 120 emra për zjedhet, apo jo? U tha kështu në kolegjin e kryetarve. Si e ndikoni gjithë kjo atmosferë, gjithë kjo realitet i ri? Jetën në parlament dhe së dyti, dhe pse jo është shumë e rëndësishme se sa e para, jetën dhe frymën që kërkon të ngrej Partia Demokratike në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme. Pyetje drejt. Pikërisht shkuarja e tyre atje bëri dhe një dëm tjetër, sepse nëse deri dje kishin meritën që e mbajtën grupin parlamentar dhe nuk e çuante non grata, ishin në një val me ndërkombëtar dhe sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët nuk donin që non grata të merrte protagonizëm politik institucional. Pra, të mos kishte drejtën e pasjes së një grupi parlamentar dhe të nismave në parlament. Pra të nismave të iniciativa të tjera për bërje ligjesh, vendimesh, komisionesh e kështu me radhë. Këta tashme ja dhanë këtu mundësi. Ngrem dy komisione hetimore, thandi. Shiko, nëse do të bashkojnë, se nëse do të krijojnë një grup parlamentar më vete, që kanë mundësi ta bëjnë,
Atër është tjetër gjithë. Por nëse do të bashkojnë me folklore, dhe kam përshtypjen se do bashkojnë, herta apo vonë do bashkojnë, në mos gjithë pjesave madhe, do bashkojnë se herta zgjedhjet 2025 dhe duan në një vend deputeti, kjo është ide. Dhe gjithë të që bëjnë, pse e bën sot që, pse e bën këtë veprim sot që Zoti Basha mori partinë, se ndoshta shpresonin ta minë vet partinë. Por një vit e gjysmë nuk u shfaqin gjykundi. Tani si do të ndikoj kjo te partia demokratike? Natyrisht krijon një xhep, i cili do të mbushet shpejt. Krijon një kosto do të mbushet shpejt. Pse si do të mbushet shpejt? Do të mbushet nga ajo që partia demokratike do të prezantojë shqiptarëve. Që përtej fjalëve që u thanë në kuvend, që opinioni publik i mirë priti, do të japi prova, akte, që qytetarë shqiptarë do të marrin përgjigjet që Zoti Basha nuk është më Basha i Baltës që odi Sali Berisha, apo dhe i atyre defekteve apo gabimeve që pati gjatë kohës që drejtoi Partinë Demokratike, jo vetëm Partisë së Vërtetës, sepse Berishën e kishte atje mbi kokë, dhe Bashën do ta kemi sot në një tjetër dimension. Dhe kështu duhet të jetë. Nëse do të jetë, natyrisht do të dështim për Bashën, dështim për të gjithë ne, që e mbështesim atë dhe Partinë Demokratike.